ndërkohë që urdhëresa qeveritare e shkeli këtë lloj vendimi të gjykatës kushtetuese dhe urdhëroi Komisionin Shtetëror Zgjedhor atje që ta ndaj atë që quhet jo rezidente popullatën e cila jeton jashtë dhe mos llogaritet se është në si thua Maqedoni, nuk është do të thotë rezidente, dhe kjo ka sjell uljen e këshilltarëve. Si përfaqësues për atë një popullate që nuk janë aty. Ashtu. Por jo vetëm uljen e një popullate që nuk është aty, dhe të këshilltarëve duhet të them, por edhe uljen e buxhetit për komunat tona, sepse janë 172.000 qytetarë të cilët përjashtohen nga kjo, dhe kur heq këtë shumë të këtij kontingjenti, atëherë kemi zvoglimin e këshilltarëve në për komuna apo në bashki që ju i quani, dhe rrjedhimisht kemi edhe uljen e buxhetit, për faktin se dhe këtu duhet të fokusuar, mendoj unë, politika e atjeshme për një lloj decentralizimi edhe fiskal, nëse jo më shumë, të pushtetit vendor. Për faktin se nga tatimi edhe personal, edhe nga TVSH-ja, merr një pjesë shumë të madhe qeveria dhe pastaj i ndan në një lloj formule në bazë të qytetarëve dhe nxënësve. Dhe kur të nesërmen në bazë të numrit të qytetarëve, qeveria do të ndajë fonde për komunat tona, ato do të jenë të reduktuara. Prandaj është me të drejtë shqetësimi i deputetes në fjalë. Kështu që po të shikom në vend që të paksohen problematikat të cilat kanë një lloj ballafaqimi të konstant në mes dy etnive tona, problemet po shtohen. Po thellohen. Thellohen dhe kjo nuk është, si thua, një lajm që duhet të gëzoj, por është një moment mbi cilin duhet të reflektojë politika shqiptare atje. Nga problemet që sipas jush po thellohen mes dy etnive, do shkojmë tani në Kosovë dhe të shohim nëse atje po zgjidhen apo po thellohen. Ta gjykojmë së bashku, po them. Dhe duhet nisem nga ajo se çfarë presidenti Aleksandar Vučić i Serbisë u shpreh në fjalimin e tij në Asamblenë 80 të Kombeve të Bashkuara, kur dhe në takimin që pati me sekretarin e shtetit Marco Rubio përpara fjalimit, kur tha që Kosova është pjesë integrale e Serbisë. Sigurisht për ne shqiptarët ky është një deklarim shumë i rëndë, sepse për ne historia ka një tjetër rrjedhë dhe një tjetër zhvillim dhe një tjetër kuptim, por për Aleksandar Vučić ka një tjetër kuptim. Jo vetëm për Aleksandar Vučić, por për Serbinë në tërësi. Për faktin se në kushtetutën e shtetit të serb vazhdon të jetë, po. Vazhdon Kosova të figurojë si një territor i saj. Që do të thotë se problemi i Kosovës padyshim është një problem ndërkombëtar, jo vetëm shqiptar. Sepse e ka njohur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ka njohur pjesat dërmuese Shteteve të Bashkimit Evropian dhe të tjera shtete, Kosovën, kemi forcat e NATO-s aty, është edhe një projekt i përbashkët, do të thotë, në mes sakrificës së UÇK-s dhe ndërhyrjes ndërkombëtare të NATO-s. Në kuptim të kësaj tani më Vučić padyshim po ballafaqohet jo vetëm me shqiptarët në kuptim të kësaj, por edhe me faktorët e jashtëm të cilët e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Por që pako e Ahtisarit, e cila u përkthye në kushtetutën e Kosovës, krijon disa premisa për serbët që të kërkojnë brenda Republikës së Kosovës atë që quhet bashkësi etnike. Zajednica. Dhe këtu tani më kemi një ngërç jo vetëm politik, por në marrëdhëniet dhe bisedimet të cilat janë shtyrë nga BE-ja dhe të vëzhguara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë thash që është një këndvështrim tjetër për Vučić, jo thjesht në kuptimin ligjor dhe formal, sa të e dim, po edhe në sensin që Kosovës i është ndërprer dialogu strategjik, në të njëjtën kohë që Serbisë është premtuar në harkun e Pakditëve nisja e dialogut strategjik. Atëherë këtë po e shfrytëzon në këtë sens. Të kuptoj. Atëherë këtë moment po e shfrytëzon, do të thosha, me mjeshtri Vučić. Dhe jo për fajin e atij, po më shumë për fajin tonë. Sepse nuk kemi ditur, do të them, që këtë situatë kritike që ai ka në politikën e brendshme neve ta shfrytëzojmë për të avancuar në marrëdhëniet ndërkombëtare karshi Serbisë në bisedime, dhe pse nuk janë të lehta, duhet pranuar. Por sidoqoftë tani Vučić po përballet me atë që quhet krizë e brendshme dhe që padyshim ai këtë do që ta tërheqë vëmendjen
në një kontekst tjetër me probleme të cilat ai krijon në rajon dhe për t'i thënë Amerikës dhe Bashkisë Ndërkombëtare se unë jam ai i cili nxis dhe ruaj stabilitetin në Ballkan. Dhe unë mendoj se rrjedhat e situatës do të kenë zhvillime të kësaj natyre për faktin se lajme qarkullojnë këto ditë që ka dhe dronë të cilët tani më po fluturojnë mbi atë Mitrovicën e veriut apo mbi pjesën veriore të Kosovës dhe që janë provokime sporadike dhe jo rastisht artikulohet edhe nga presidenti Donald Trump që si thua ka ndërhyrë për një eskalim të situatës, të një konflikti midis dy vendeve dhe pse aty kemi praninë e NATO-s dhe ajo është një garancë e madhe për shqiptarët. Por neve jashtë kësaj duhet menduar se si ne në tërësi shqiptarët dhe në veçanti politika në Kosovë mund realisht të ndërtoj një Kosovë stabile të fuqishme përballë një Serbie e cila vazhdimisht është ekspansioniste. Në kuptim të kësaj duhet të pranuar se pa mbështetjen amerikane dhe të faktorit ndërkombëtar e kemi të pamundur që ne të ecim drejt zgjidhjes së kauzës sonë kombëtare. Por është edhe një problem tjetër. Problemi lidhet po prap me frikën se kush do të marrë përgjegjësinë në një marrëveshje të mundshme me Serbinë. Ku për mendimin tim, jemi të vendosur përballë dy dilemave. Ose duhet të pranojmë Serbinë brenda Kosovës, që quhen zajednica, me një pushtet absolut ekzekutiv që shqiptarët Maqedoni nuk e kanë edhe pse ne jemi shumë më shumë se sa ato. Ata vetëm 5% janë. Pa drejtësi, do ta thosha edhe aspektin ndërkombëtar, dhe pjesa dilema tjetër që mendoj se është si alternativë, është lakuar, ka qarkulluar si lajm, është ajo çfarë Serbia kërkon ndarjen e Kosovës. Do thotë se këto janë dy dilema mbi të cilat duhet të vendosi politika e Kosovës në partneritet padyshim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kur them politika e Kosovës, nuk mund të marrë përsipër të vendosi asnjëra palë pavarësisht rezultatit dhe mbështetjes popullore që ka. Dhe unë mendoj se këtu ka qëndruar dilema dhe mos të them frika, por realisht do të thënë një lloj pasigurie Albin Kurtit në kontekst për bisedime që ka zhvilluar me Serbinë. Sepse edhe vendimi i ndërprerjes së dialogut strategjik nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës erdhi nga një moment i dështimit të bisedimeve në Bruksel të dy delegacioneve 2-3 javë më herë. Dhe pas këtij momenti u mor ky qëndrim i cili u lidh edhe me deklaratat e Albin Kurtit ndaj gjyqësisë dhe prokurorisë atjeshme, mos njohjen apo presioni që ushtron ndaj institucioneve të pavarura në Kosovë, por që unë mendoj se thellë problemi qëndron në një lloj tërheqje të Albin Kurtit nga negociatat që duhet të zhvillojë me Serbinë dhe që i është kërkuar ndoshta një arritje kompromisi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për faktin se duhet kuptuar që ky moment është decisiv edhe për zhvillimet të cilat ndodhin në botë dhe që ne nuk mund të anashkalojmë apo mos të kuptojmë partnerin ton strategjik, por t'i krijojmë në përkëmbëza të tjera në këto rrethana. Në vazhdim të kësaj, jemi në 2 vjetorin e sulmit që paramilitarët serb bën atje në veritë Kosovës, ku ra edhe dëshmor oficeri i policisë Afrim Bunjaku dhe kryeministri Albin Kurti ka bërthiri që të ndiqet kjo çështje dhe fajtorët të vendosen përpara drejtësisë dhe jo të falen, pra të fshihen në Beograd dhe të rehabilitohen. Por duket se zëri Albin Kurti tashmë është një zë që ndërkombëtarët nuk kanë shumë dëshirë ta dëgjojnë, për ta thënë me një gjuhë disi jo diplomatike. A rrezikon Kosova që të ketë shtim, po them, të këtyre situatave të ngjashme me Banjskën dhe sa garant do të jetë KFOR-i atje në veri? Qartë, të kuptoj Egon. Në qoftë se ndëgjon Albin Kurtin, në aspektin teorik të artikulimit të tij në kërkesat që ka, nuk ka shqiptar që nuk i do. Dhe padyshim që ndron e drejta në anën e atij, në atë çfarë ai e artikulon në kontekst me një lloj do të them përkthjelje që i bëhet Serbisë nga ana e faktorit ndërkombëtar dhe shqiptarët merren sikur ato janë agresioni dhe jo viktima, po problemi.
Por duhet patur parasysh një diçka tjetër që forca qëndron vetëm e mbjetesës sonë në simbios me fuqitë e mëdha. Dhe kjo na detyron, na vendos përballë një situate që duhet të kemi maturi dhe një zgjedhje kompromisit e cila gjithmonë nuk është ajo çfarë ne duam. Por që a mund të kemi situata të ngjashme? Padyshim se po. Zgjerimi i sovranitetit në veri të Kosovës është një arritur e cila duhet të thënë që lindi nga Banjska, nga rënja e dëshmorit 2 vite përpara e oficerit të trupave mbrojtëse të Kosovës. Por që Serbia a ka tentativa të këtilla? Padyshim që ka. A duhet kemi neve vëmendje dhe maturinë që mos provokohemi nga këto zhvillime? Padyshim që po. Dhe si rritet presioni ndaj Serbisë që të mos bëjmë gjëra të tilla? Kjo kërkohet për momentin, mendoj, nga klasa politike e atjeshme dhe nga Albin Kurti, por që të ketë ndërhyrje klasike, mendoj se kjo është e pamundur. Që Amerika të lejë Kosovën nuk e besoj për faktin se interesat strategjike, jo vetëm të Amerikës, të kujdo vendi tjetër, lidhen me popullatën, lidhen me vendin cili do me thënë i referohen dhe jo me një individ i cili sot është dhe nesër nuk do të jetë në pushtet. Në kuptim të kësaj, unë them që mund vetëm të kemi humbje të faktorit kohë, që është shumë i rëndësishëm për pjesën tonë, mund të kemi një zbehje, sepse jo gjithmonë interesat qëndrojnë të përjetshme, interesat janë fluide, janë afatshkurtra në politikë dhe këtë duhet patur në konsiderat, sepse nëse do të kemi një zhvendosje të interesit amerikan apo them edhe vëmendjen mos ta ketë në atë çfarë pritshmëri tona janë, neve padyshim se do të kemi probleme të cilat vështirë se mund të rikuperohen. Dhe duhet kuptuar që, e thash në fillim, produkti i asaj që quhet Kosovë është një investim i përbashkët. Dhe në kuptim të kësaj ka edhe detyrime ndaj partnerëve. Dhe detyrimet janë të mëdha dhe janë jetike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atëherë unë mendoj se këto do të rregullohen patjetër, uroj e shpresoj dhe kam bindjen që do të ketë një reflektim dhe nga Albini, por atje me sa duket do të kemi edhe zgjedhje të parakoshme, të cilat më pas do të sjellin një qeveri, mendoj, të re. Ajo çfarë mua më shqetëson është se nuk u lexua drejt vullneti i qytetarëve shqiptarë të Kosovës, nga asnjëra forcë politike e atjeshme. Ku në qoftë se i përkthejmë numrat, apo si thua rezultatet e arritura në zgjedhjet e atjeshme, vullneti i qytetarëve shqiptarë të Kosovës ishte që të kenë një qeveri të unitetit. Kështu lexohet rezultati. Nuk kishte mundësi që të krijojë qeveri asnjëra palë, patjetër. Dhe ky vullnet nuk u morën në konsiderat as nga partitë politike, por as edhe subjektet politike nuk janë të vëmendshme ndaj kërkesave të faktorit jashtëmdhati amerikan, andaj ky ngërç politik, ky stagnim, them se është padyshim shqetësues. Për të kaluar edhe tek çështja e fundit që patjetër doja ta diskutoja me ju, është procesi gjyqësor që po vijon ndaj krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në gjykatën speciale në Hag. 3 dëshmitarë të fundit në favor të zotit Hashim Thaçi kanë dëshmuar dhe janë mirëpritur në gjithë në mbar opinionin publik shqiptar. Kjo është pak po e sigurt, por dilema është kjo. Nëse roli i UÇK-s nuk ka qenë aq drejtues dhe aq primar saq ne jemi mësuar që ta dimë dhe ta kuptojmë. Pyetja që shtrohet është, a ka liria emër? Po e bëj në mënyrë metaforike këtë pyetje, besoj ju ma kuptoni. Pra cili është roli i UÇK-s mes kontributit në çlirimin e Kosovës dhe, po themi, decentralizimit, i qenë një strukturë decentralizuar? Nëse tham liria, ka emër, padyshim që ka. Ajo është në radhë parë sakrifica mbar popullore, është gjaku i derdhur, dhe padyshim mbrapa asaj më pas kemi daljen në skenë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e cila ishte e diktuar nga një lloj gjenocidi i cili po përgatitej nga regjimi i Miloševićit. Pra lindi në këto rrethana UÇK-ja.
nuk lindi si një forcë agresive. Jo, sigurisht. Nuk lindi që të ketë pretendime territoriale, por lindi që të mbroj vendin dhe që të pavarësoj Kosovën nga Serbia. Në kuptim të kësaj, prandaj dhe me të drejtë, gjyqi në Hag nuk është individual, nuk i bëhet vetëm asaj katërshës, por aty gjykohet Kosova. Këtë e them për faktin se që të gjithë e dim se u ngrit me një lloj presioni gjykata speciale e Kosovës për në Hag, por të bazuara në një lloj dëshmie e cila burimet e kishte në Serbi. I kishte të kompromentuar, jashtëzakonisht kompromentuar. Atëherë, si mund që të gjykosh viktimën, e cila po mbroheshte, e cila kërkonte lirinë edhe pavarësinë e vendit të vet, si ka mundësi, domethënë, një ushtri çlirimtare e Kosovës në atë kohë që të bëjë gjenocid, që të bëjë, domethënë, krime të njerëzimit? Unë them tani në formë retorike po ngrej këto pyetje. Ishte pamundur. Neve kemi qenë ndjekës edhe të situatave të atëhershme nga afër. Tani, nëse ka shkelje sporadike të drejtave të njeriut, nëse ka ekzekutime të natyrave të ndryshme nga individ në moment emocional hakmarrës, për këtë nuk mund të jetë përgjegjës kupola e asaj që quheshte drejtuese e UÇK-s. Nuk mund të ketë urdhëresa nga shtabi i përgjithshëm i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në atë periudhë kur aty nuk kishte këmbë serbi. Edhe ato që ngelen, hikën, u depërtuan në mbikëqyrjen e KFOR-it në bazë të marrëveshjes së Kumanovës.